Ekonomistët francez shprehen optimist për të ardhmen e Shqipërisë. Revista Le Nouvel Economiste në një artikull të numrit të saj të fundit fokusohet në zhvillimin ekonomik të Shqipërisë dhe mundësive që ajo paraqet për biznesin e huaj. Kjo revistë e njohur ekonomike nënvizon faktin se vendi ynë ofron një shans të mirë për investitorët e huaj. Tregu i përshtatshëm shqiptar, shkruhet në artikull, ofron një shans të mirë për industrialistët europian që po ndeshen sot me një konkurrencë të ashpër. Shqipëria, shpjegon Francis Merr, një prej personaliteteve më të njohura franceze dhe ish ministri i ekonomisë në kabinetin e Jean-Pierre Raffarin, mund të bëhet një kine dytë përsa i përket krau të punës, i cili është më i lirë, por edhe i kualifikuar dhe i motivuar sa në perëndim. Ish ministri ekonomist thotë se Shqipëria, që sapo ka hyrë në NATO dhe po troket në portën e Bashkimit Evropian, është sot më kompetitive se vendet e tjera në zhvillim, siç janë Tunizia apo edhe vetë Kina. Po ashtu, kostot e transportit nga Shqipëria në Evropë janë shumë më të ulta se nga Azia. Kryeministri i saj, shkruhet notej në artikull, një liberal i bindur, premton se do të mbaj taksën e sheshtë për të ardhurat në nivelin 10% dhe se do të zhvilloj më tej infrastrukturën energjetike dhe atë rrugore. Berisha arriti të ulë shpenzimet qeveritare me 40% dhe është treguar i ndjeshëm ndaj çështjeve të arsimit, vjon më tej shkrimi Le Nouvel Economiste. Shqiptarët, argumenton Merr, kanë vuajtur shumë në të shkuarën dhe Europa mund t'i ndihmojë tani, duke u ofruar zhvillimin e qëndrueshëm. Industrialistët europian mund të kenë shanse të mëdha në Kinën e vogël të Ballkanit, përfundon revista.